kryet 20 ditve. Qëpar në pas 20 ditësh, nëse ne përdorim atë pastrimin përmes mes Përmes Për mes ushimeve, lëngjeve, kombinimeve të ndryshme. apo e të dhe hidrokolonës. Po le të themi që pas 20 ditës, mëlqia je palarmin e parë, zora je palarmin e parë, mm -hmm. që thotë që unë nuk mbaj më, do të lë, thot, ose më pastro. Më pastro. <laughs> po, do, nuk e bëjt do të më funksionisht duhet nëse nuk më pastron. Edhe pse që Liza të thash, kanë vetyri gjeneruese, Por, njëherë në 20 dit, uh, le të themi që uh, organet të ndryshme kanë arritur atë atë pikën që duhet vërtet të vetë pastrohen, Pra duhet edhe atyre të japim një që të mm -hmm. pak të një dit në javë që mos të kenë nga rkesat të ndryshme për të të tretur, pra për të lën aftësi organeve për t'u rigeneruar. Së të njerë në 20 dit, le themi që është e nevojshme se ato fillojnë të japin alarmet ose këto indikacionet e para. Pra tre mënyrat të pastrimi, tre lojt detox, është këtoj që tham të ditës, ndryshme, ka. ka lojt të ndryshme, që të konsumojnë mushim 12 me 6, Pastrimi tjetër që mund tjetë një herë një jafë, hidrokolona pa. gjithashtu, pa. një herë një jafë që ne ujë dhe, uj dhe fruta. Uj dhe fruta u shë rezistorën më shumë, po. e pastron, a të pastronë? Unë kam bërë edhe tre ditë a gjërinë vetë me ujë dhe kam ledzuar që një, një studim. Tre ditë kërë vetë me ujë? Vetë me ujë, me gjitha të thash individu Tër të cilët individ kanë ka kan një mundi... problem shëndetësor, mm -hmm. absolutisht nuk duhet pa uh, pau konsultuar të paktën me nutricioniste dhe me mjeku, nuk duhet që ta praktikojnë, por personat të cilët ka një performansë të mirë dhe duan thjerë të pastrohen, Uh, një për 3 ditë me radhë dhe ndikon në rritën e sistemi të uh, imunitarë, kështu që... Shë... <tër>